televizionit Uta, për shëndetje, mirë se takojmë së bashku edhe sot me emisionin e Ramazanit. Jemi në këto qaste të cilat janë të dedikuara pa dyshim ligjëratave shumë të vyeshme të cilat vinë në një bashkëpunim mes bashkësisë islame të Ulqinit dhe televizionit të Uta. Unë sot kam kënaqësi që në studio të kem një zonjë për të cilën besoj që të gjithë keni kureshtje të dëgjoni se çfarë do të na ligjëroje dhe do të na flasë sot, sepse do të lidhemi shumë me, le të themi, me atë çfarë ka studiuar, ka punuar edhe me atë që ka të përditshme, siç është teologjia dhe psikologjia, sepse tema sot është aspektet psikologjike mbi agjërimin. Suela Kaca, mirë se na vjen në studio. Mirë se u gjeta. Kënaqësi, agjërim të lehtë dhe të pranuar. Gjithashtu, është gjithmonë kënaqësi e ndërsjellët edhe pjesëmarrja edhe përgjigjja në ftesën edhe në programacionin e përzgjedhur që keni dedikuar edhe muajit të shejtë të Ramazanit. Faleminderit. Tani, nëse fillojmë nga, le të themi, edhe nga vetë profesionet tua, por edhe nga vetë temat. Si mund ta lidhim psikologjin edhe besimin? Si mund themi sa na ndihmon, sa na zhvillon pse jo si individ, por nëse bëjmë një paralel apo krahasim, si do ta zhvillonim sa? Besimi fetar është një dimension qendror i ekzistencës njerëzore. Edhe parë në këtë aspekt, besimi fetar është pjesë e gjithë historisë njerëzimit, edhe pa diskutim pjesë e pandashme e të gjitha shkencave, duke përfshirë këtu edhe psikologjinë. Shpesh herë ne jemi mësuar më tepër të flasim për agjërimin, për adhurimet, për Ramazanin, jemi mësuar të flasim nga aspekti teologjik më tepër. Por kjo është një praktikë fetare dhe një ritual që shpesh herë shihet edhe në lupën e shkencave të tjera. Mjekësia vazhdimisht tregon për benefitet, për efektet pozitive në shëndet të agjërimit. Po ashtu edhe në lupën e psikologut, agjërimi, ritualet fetare, besimi në radhë të parë është një forcë e madhe lëvizshme, një forcë e madhe motivuese, një forcë që arrin gati të ndryshoj edhe trajektorët e jetëve njerëzore për nga niveli i motivacionit, motivit të madhe dhe shtysës, edhe orientimit të jetëve tona. Edhe parë nga ky këndvështrim, edhe aspekti psikologjik, aspektet e shumta psikologjike të agjërimit, mund të flasim në shumë dimensione. Edhe nëse i referohemi agjërimit të Ramazanit, që është edhe një ndër ritualet më të praktikuara botërisht, si një ndër, duke u nisur që edhe Islami është një prej religjioneve me numër më të madh të predikuesve në botë, edhe agjërimi edhe praktikimi i këtij rituali është një ritual që praktikohet në masë të madhe nga besimtarët, edhe si muaji 9 i kalendarit Islam është muaji në të cilin besimtarët edhe muslimanët jo vetëm që abstenojnë nga ushimi, nga pija, nga marrëdhëniet seksuale, por është një muaj edhe një periudhë e vitit që nënkupton një kontroll të lartë të mendimeve, të qëndrimeve, të sjelljeve tona, pothuajse në përgjithësi besimtarët tash në varësi edhe të nivelit të praktikimit edhe të besimit tyre, përgjatë këtij muaji i ndryshojnë disa shprehi tyre, i afrojnë pak marrëdhëniet me krijuesin, lidhen më shumë me farefisin, edhe në mënyrë të veçantë janë të kujdesshëm ndaj çdo gjëje që do të cënonte shejtrinë këtij muaji të madhërueshëm. Mund të bëj një pyetje këtu, a na bën psiqikisht më të fortë kur e dim që jemi në prag të muajit Ramazanit, të themi, a na bën psiqikisht më të fortë apo duhet të jemi psiqikisht më të fortë? Sikur ta bëjmë veten që tani duhemi të jemi më të fortë. A na bën apo duhet jemi më të fortë lidhet nga vlerësimi personal që i bëjmë rëndësisë këtij adhurimi. Sa më tepër se tani çdo gjë, mënyra se si i përjetojmë dhe i perceptojmë gjërat është ajo që na dikton edhe sjelljet tona,
edhe reagimet emocionale ndaj fenomeneve të ndryshme. Edhe tani për shembull, nëse i mendojmë në aspektin e muajit të madhrushëm të Ramazanit, në aspektin kognitiv, në aspektin njohës të rëndësisë edhe vlerës së madhe të këtij adhurimi në Islam, ne e dimë që qëllimi kryesor është arritja e një devotshmërie, e një gjendje të përsosjes shpirtërore, siç thuhet edhe në ajetin që e obligon edhe e detyron agjërimin, sepse një ajet që dihet botërisht nga gjithë muslimanët është o ju që besuat, me të vërtetë agjërimi është bër obligim për ju, ashtu si ishte obligim edhe atyre që ishin para jush, në mënyrë që të bëheni të devotshëm. Pra, qëllimi kryesor dhe kyç i adhurimit është arritja e devotshmërisë, arritja e një shkalle të marrëdhënieve korrekte me Krijuesin. Brenda gjërave të lejuara, larg nga gjërat që do të synonin shejtërit e muajit madhrushëm të Ramazanit, dhe mbi të gjitha një pastrim shpirtëror, një ripërtritje, edhe kjo gjendje, devotshmëria do të reflektohej pastaj edhe marrëdhëniet tona që kemi me rrethin shoqëror, me familjarët, me gjithkënd që kemi punë. Më pëlqen që sonte flasim në këtë aspekt, sepse më duket sikur po flasim më shumë për ne si individë, por me atë se çfarë ndjejmë dhe çfarë përjetojmë. Kur lidhim, le të themi, trurin, shpirtin, besimin, të gjitha së bashku, ne e nisëm nga ajo se çfarë është besimi edhe lidhja me psikologjinë. Agjërimin e përmendëm, por vetë Ramazanin si muaj, në cilin aspekt mund ta shohim me ndikimin që ka nga psikologjike? Ndikimi i Ramazanit si muaj mund të flasim në shumë dimensione. Në aspektin kognitiv e ceka pak a shumë. Mund të flasim në aspektin psikosocial të agjërimit edhe këtë ti adhurimi, mund të flasim edhe në aspektin e sjelljeve. Si ndikon praktika, rituali i këtij muaji në, për shembull, nëse i referohemi psikologjisë sociale, studimeve që bëhen në lidhje me agjërimin e muajit Ramazanit, ne shohim shumë studime që thonë në Ramazan njerëzit janë më të afërt, më social, i vendosin vetës detyrë që të kalojnë më tepër kohë me familje, nëse në 11 muaj të vitit për shkak të obligimeve, dinamikës së jetës, ne nga një herë shkëputemi edhe nga njerëz më të afërt dhe më të dashur, na merr përpara ajo stresi, dinamika, ngarkesa e jetës. Në Ramazan ne fokusohemi me i përmbush sa më tepër të gjitha dimensionet e atij muaji, sepse normalisht retorika e Ramazanit nuk lidhet vetëm me abstenimin në ushqime, por reflektohet edhe në marrëdhëniet me të tjerët, në vetkontrollin e mirë, në zhvillimin e një empatisë, e mëshirës, e ndjenjave të bujarisë, të ndihmës, të altruizmit, shtimin e veprave sa më të mire, duke e ditur që çdo gjë që punohet edhe veprohet, nisur nga aspekti fetar, shpërblihet shumë fish më tepër se një muaj tjetër, duke fillu nga kryerja e obligimeve fetare, por edhe veprat edhe punët vullnetare. Dhe në këtë aspekt, dimensionet e ndikimit të Ramazanit si muaj edhe të këtij adhurimi ndikojnë jo vetëm në aspektet tona kognitive, që këtu mund përmendim edhe impenjimet tona edhe planifikimet që bëjnë për ta përmbush sa më mirë këtë muaj të madhrushëm, planifikojmë si ta menaxhojmë sa më mirë kohën që të dedikohemi pak namazeve, lutjeve, leximit Kuranit, përkujtimit Zotit, edhe kohën e lirë menaxhojmë se si do ta kalojmë, sepse është një muaj aq intensiv që vjen shpejt edhe kalon shpejt, edhe secili kemi qejf me përfitu sa më tepër për benefiteve dhe mirësive të këtij muaji të madhërushëm. Mirë, nga ana psikologjike, a bëhemi më njëherë kaq të devotshëm, kaq të afërt me njëri tjetrin që në ditën e parë, apo do trunion pak ditë që ta perceptoj këtë? Kjo është tërësisht individuale. Nuk ka një formulë fikse që të gjithë bëhemi më fetar. Besoj, kisha dashur mi cek disa faktorë që ndikojnë. I pari është varet sa fetar jemi, sepse ne e dim, jo të gjithë njerëzit kanë nivele të njëjta të besimit.
them kështu që ka njerëz që janë besimtarë, besojnë, por nuk e ushqejnë mjaftueshëm besimin e tyre me praktika, me kryerjen e ritualeve të ndryshme, me meditim, me falënderim nga një herë ndaj mirësive që na ka dhënë krijuesi, me lexim. Pra, kemi nivele të ndryshme besimi. Edhe kjo varet nga ajo se sa të devotshëm bëhemi në Ramazan. Zakonisht ato që janë më besimtar përkushtohen më tepër. Ata që kanë nivel pak më të ulët besimi, Ramazanin nga një herë e kuptojnë në forma të ndryshme. Një element tjetër shumë i rëndësishëm në mënyrën se si ndikon apo çfarë efektit ka më pas Ramazani dhe agjërimi te ne është lloji i orientimit fetar. Në psikologji ne kemi dy terma që përdoret për fetarizëm intrinsik edhe ekstrinsik, i jashtëm edhe i brendshëm. Në atë kuptimin ka njerëz për të cilët feja dhe besimi është motivi kryesor në jetë. Pra, është shtysa, ai rregullatori i të gjithë jetës edhe veprimtarisë jetësore të personit. Ka të tjerë që religionin thjesht e përdorin si mjet për të arritur një pëlqim shoqëror, për të qenë pjesë e një grupi të caktuar, për të identifikuar si person që ka disa vlera. I mirë, është i mirë, po. Pra, to është edhe çështja e orientimit fetar. Pra, kemi nivelin e besimit, kemi çështjen e orientimit fetar, pastaj janë edhe tiparet personale, tiparet e personalitetit edhe aftësi tona të përballimit me stresin, edhe me situatet e frustrimit, se nga një herë Ramazani nuk është një detyre lehtë, kur ta shifsh. Këtë vit, për shembull, Ramazani na vjen në një periudhë që është pak më lehtë, nuk është, koha nuk është shumë e nxehtë, nuk agjërojmë për një kohë të gjatë, por nga begatitë dhe mirësitë e këtij muaji është që ne provohemi gjatë gjithë vitit, na vjen në periudha të ndryshme të vitit, edhe ti nga një herë e ke në një kohë shumë të vështirë, kur duhet me një orar shumë i gjatë, në temperaturë shumë të larta, por përsëri ka njerëz që asnjëherë nuk dorëzohen, por që e vendosin, e bën jetën që në fillim të muajit edhe përkushtuan maksimalisht edhe realizojnë si duhet këtë obligim edhe këtë detyrim fetar. Kështu që Ramazanin vetvete është një situatë që ngërthen në vete edhe pak stres, edhe pak frustrim. Edhe kjo lidhet edhe me format tona individuale të përballjes me situatat e stresit. Pra, sa mobilizohemi, sa fokusohemi, sa organizohemi, si duhem që t'ja lehtësojmë vetit këtë detyrë, sa i qasemi me një vetbesim edhe me bindje që unë mund ta përmbushi këtë obligim, sepse i kam mundësit. Edhe kështu varet edhe nga këto, edhe nga një herë janë edhe përvojat tona familjare, përvojat tona të mëhershme, modele që kemi pas, që nga një herë themi, po kur mundet një moshë me shtyrë, kur mundet ky kolegë, kur mundet ky shok, dhe një herë kemi nxitje për me sfidu vetën, për mirë. Pra ka njerëz që nëse fillimisht janë step pak edhe kanë thënë që është e vështirë, unë nuk mund të jetoj pa disa shprehit që i kam të mia, pa disa vese, pa duhanin, pa kafen, pa duke pa që edhe të tjerët ja dalin, mobilizohen pak më tepër edhe angazhohen pak më shumë me përmbush sa do pak këtë obligim. Në shëndetin tonë psiqik, nëse flasim në atë që jo vetëm në këtë përmbushjen shpirtërore anën psikologjike, por konkretisht në shëndetin psiqik, si në ndikon? Në shëndetin psiqik mund të flasim përsëri në disa aspekte. Ne dim që agjërimi si praktik fetare është një praktik që kërkon vetëdukimin edhe kërkon një vetëkontrol. Edhe lidhur me këtë, ne mund themi që nga aspekti psikologjik, agjërimi është një ndihmës e madhe në edukimin tonë për përballjen me vështirësi edhe me sfida të ndryshme jetësore, sepse na e dim që nga një herë thelbi i shumë problematikave dhe i fenomeneve negative është mungesa e vetkontrollit. Po. Ku ka dhunë, ka mungesë vetkontrolli. Ku ka varësi,
ndaj substancave psikoaktive, duhanit, varësi nga bigjozi apo varësi nga rrjetet sociale, kemi mungesë vetë kontrollit. Ku ka imoralitet, ka mungesë vetë kontrollit. Pra, në thelb të shumë fenomeneve negative shoqërore, është mungesa vetë kontrollit. Edhe praktika e agjërimit edhe Ramazanit e ka këtë synim, da me thanë, kultivon, ushtron, trajnon një farë vetë kontrolli të mendimeve tona, të sjelljeve tona, në raport me tjerët, në raport me vetë vetën, edhe në raport me krijuesin. Pra, në këtë aspekt, është një ndër ndikimet e Ramazanit. Mandej, një ndër ndikimet e, apo efektet e agjërimit është edhe motivimi për punë të mira, për sjellje të mira. Ne dim që për besimtarin, agjërimi i Ramazanit është periudhë ku përkushtohet maksimalisht me i shtu bamirësinë, me shtu ndihmesën për të varfrit, me shtu bashkëpunimin me tjetërin. Edhe nga që është edhe një periudhë e viti që nuk fokusohen a fok në atë që do të hanë, që do të pinë, e kemi të stopum këtë pjesën se e dim si gjithë ditën jemi agjërushëm, fokusohemi se si të bëhemi produktive dhe si të mundohemi që këtë kohë ta shfrytëzojmë sa më të mirë. Edhe sidomos kjo periudhë e vitit është periudhë që ka një motivim të fortë, pra shërben si motivim ndaj disa përsosjes së karakterit tonë. Ne motivohemi me mendimin tjetër, jemi më altruist. Edhe kjo gjithmonë në nivele personale, në nivele besimit, në nivele të varësi të personalitetit tonë, nuk janë të gjithë njësoj. Nuk ndikon të gjithë njësoj. Nuk ndikon të këtë gjithë njësoj. Krejt, ato janë varët në bazë të tipare dhe karakteristikave personale të besimit, të orientimit fetar, të personalitetit, të jetës tonë. Por, da me thanë, motivohemi me shtu sa më tepër sjelljet e mira, jemi më altruist, jemi më të kontrolluar, kemi më disiplinë. Pastaj Ramazani është edhe një periudhë ku organizohemi më mirë. Organizohemi më mirë dhe të gjitha obligimet fetare apo shtyllat e Islamit, synim kryesor e kanë këtë arritjen e përsosjes shpirtërore, lartësimit personit edhe arritjes së kësaj devotshmërie. Por Ramazani është shumë më specifik sepse kërkohet që ti ta fitosh atë luftën me vetin, ta fitosh luftën me nevojat tuja, ta fitosh luftën me detyrat, me nevojat, me dëshirat tuaja ditore. Edhe nëse për shembull gjatë përgjithë vitit, ti gjatë gjithë kohës je përkushtuar që me përmbush ato nevojat trupore, fizike, psikologjike, vjen një muaj që ashtu si trupi ka nevojë pak për pushim, ka nevojë pak për rigjenerim të qelizave, ka nevojë pak për intoksifikim, ashtu edhe ana shpirtërore ka nevojë për pastrim edhe për ngritje, për lartësim, edhe kush më mirë se Ramazani e bën këtë punë si një mësues i heshtur, si një trajner i mirë në sjelljen tonë, në karakterin tonë, në përsosjen morale, në ngritjen shpirtërore, në sqerimin e tolerancës ndaj konflikteve, ndaj frustracionit, sepse gjithmonë ja kujtojmë vetvete, sepse ky adhurim është i lidhur me një përsosje edhe një pastrim të gjithë qenies, jo vetëm në aspektin trupor, edhe jo vetëm në abstenim ndaj disa gjërave, por niveli më i lartë i agjërimit është kur ti abstenon edhe ndalon veten nga gjërat që cënojnë shëntrinë e këtij muajit, edhe përmes syrit, përmes veshit, përmes gojës, që ndalemi nga natyra njerëzore e ka të në gjenim, duket, nevojen që të përgojoj, të diskutoj, të konfliktuohet nga një herë me të tjerët, edhe vjen Ramazani për të na trajnu, edhe një farë mënyre për të provu vetë vetën, sa arrim, ti kontrollojmë, ta edukojmë vetën gjatë kësaj periude që pastaj një farë mënyre të lëshohet rënjë dhe kjo të bëhet shprehi edhe në muajt e tjerë të vitit. Kur dalim të kjo të bëhet shprehi, sikur edhe lehtësohemi,
çdo ditë që agjërojmë ndihemi edhe më të lehtë në këtë aspektin shpirtëror dhe emocional dhe e kemi këtë gjithmonë kur ndoshta dikush na ngres zërin nuk I kundërvihemi se themi jam në agjërim. Do të thotë aty më njëherë bëjmë atë dallimin që nuk ja vlen unë të. Këto janë mekanizmat mbrojtës të agjërimit. Këto janë mekanizmat mbrojtës që çfarëdo provokimi të kesh, ti duhet t'ja kujtosh veten qëllimin kryesor të agjërimit që sepse në aspektin islam agjërimi nuk ka të bëjë veç me abstenimin për ushqimit e etisë marrëdhënieve seksuale. Na kemi hadithe të shumta të pejgamberit Muhammed alayhis salam që thotë Zoti nuk ka nevojë për urinë dhe etjen tuaj nëse nuk heqni dorë nga sjelljet e këqija, nëse nuk heq dorë nga gënjeshtra, nëse nuk heq dorë nga përgojimi. Edhe ne dim që nëse nuk do të heqim dorë prej këtyre gjërave, e kemi në pikpyetje sa do ta realizojmë sa duhet kryerjen e këtij obligimi. Edhe në këtë aspekt Ramazani ka këtë rolin edukues. Edhe kur ne arrim të aktivizojmë këto mekanizma mbrojtës gjatë Ramazanit, na fuqizon aq tepër sa që ne jemi në gjendje të menjanohemi ndaj çdo konflikti edhe të themi që okay, më fal, unë jam agjërueshëm, nuk dua të jem pjesë e kësaja, na këtë gjë mundemi me bëj edhe pas. Sa na mban edhe pas. Nuk e di, duhet me investu edhe në vazhdimësi për me I kultivu heqjen e po qërënjosjen e disa shprehive jo të mire që I kemi. Bile edhe në aspektin e studimeve të ndryshme psikologjike, Ramazani shihet edhe si një periud ku ti ke mundësi me qërënjos disa vese apo disa shprehi jo të mira. Është periuda e duhur. Pse? Sepse zakonisht për me qërënjos duhet një kohë gjatë. Ti s'mundesh për një ditë, dy javë, me hek dorë apo me ndryshu shprehi tuaja të jetesës, stilin të jetesës. Edhe nga një herë, kur një person është I gatshëm që gjatë një muaji të abstenoj për shembull të mos e konsumoj alkoolin, të mos e konsumoj duhanin ose duhan pirësit, nëse për një muaj ndalohen, atëherë është një shej shumë e mirë që mundet me pak vullnet pak më të skalitur të mundohen më tepër edhe që gjatë periudhat tjetër të vitit të për shembull të heqin dorë nga veset negative që kanë pas. Gjithmonë Ramazani është një periudhë e mirë edhe me heqë dorë nga këto veset negative. Kemi çdo ditë, ka shumë momente të gëzuara pjesa e agjërimit edhe Ramazanit, por çdo ditë kemi atë gëzimin e iftarit. Si na ndikon kur të gjithë jemi, le të themi, të gëzuar që tani mund të hajmë hurmën, mund të pim ujë edhe me gjithë atë dëshirën e madhe që na pranohet kjo ditë e agjërimit. Kur gëzohemi çdo ditë për 30 ditë me radhë, si ndikon në psiqikën tonë? Ajo është, Ramazani në përgjithësi na jep një periudhë qetësie shpirtërore. Në përgjithësi. Megjithëse e thamë gjithmonë e potencojmë në nivele të ndryshme individuale, por tek të gjithë ndikon madje studimet e ndryshme që janë bërë në lidhje për shembull me agjërimin e Ramazanit edhe me variabla të ndryshme të shëndetit mendor. Në shumicën e këtyre studimeve evidentohet fakti që agjërusit kanë gjithmonë rezultate më të larta në të gjitha variablat e shëndetit mendor. Pra, do të thonë në përgjithësi, muaji I madhrueshëm I Ramazanit është një muaj në të cilin karakterizohet me një qetësi shpirtërore, me një paqe të brendshme, me një vetkënaqësi, me një vetrespekt sepse na tashmë kur arrim edhe e përmbyllim edhe një ditë të Ramazanit, ne e fillojmë një herë me atë hezitimin që a do mundemi ta çojmë deri në fund atë ditë të agjërimit, a do kemi vështirësi, a do të jemi efektiv në punë, a do të mund të kontrollojmë urinë, etjen, si do të manifestohet kjo, sepse Ramazani është një ndryshim edhe për mënyrën tonë të jetesës. Është ndryshim në organizim ditor, është ndryshim në gjumë, në orarin e gjumit sa pushojmë, por në fund të ditës gjithmonë përmbyllet me atë ndjesinë, atë kënaqësinë më të madhe kur ti e din që ja ke arritur qëllimin edhe për një ditë, e ke kënaqë krijuesin, e ke kryer një prej obligimeve dhe ke arrit me kontrollu dëshirat tuja, nevojat tuja edhe përtej urisë edhe etjes, e ndjen në vetvete atë ngritjen edhe atë lartësimin shpirtëror që ke arrit me përmbush si duhet një pjesë të këti obligimet edhe detyrimet fetar.
Nga përvojat personale apo takimet edhe bisedat edhe me të rinjtë, të cilat ndoshta këtë Ramazan apo shkojmë tek Ramazani i kaluar e kanë pasur për herë të parë. Cilat çfarë përshtypje ke marr apo diçka që ty të lë për, të kalon përshtypje nga një agjërues për herë të parë? Nga një agjërues për herë të parë. Në përgjithësi nuk është që kam pas kontakt kohëve të fund me një agjërues për herë të parë, dhe këtë du me potencu si vlerë të komunitetit tonë, që agjërimin e praktikojnë për një kohë shumë gjatë. Pa marë parasysh a praktikohet agjërimi në domethënien edhe kuptimin e plot të fjalës, apo si traditë, agjërimi është një ritual që i shoqëron edhe të rrit edhe grup moshat nga më të ndryshme. Shohë që kohëve të fundit që gjithnjë më tepër është në rritje edhe numri të rive që janë praktikues edhe që e kryjnë ritualin e agjërimit. Ato agjërusit e rrit e kanë gjithmonë atë frikën që harrojnë që janë agjërus. Janë agjërusha, matin. Ata që praktikojnë për herë të parë, që akoma truri tyre nuk e din që është një obligim që do t'i përcjellin për gjatë një muaj, e kanë atë pasigurin që po fusë diçka në gojë, po ha, a ka problem nëse unë e konsumoj di një pjesë të ushimit ose pi diçka gjatë ditës, që normalisht nga aspekti fetar është totalisht i pranueshëm, nëse bëjmë cili do për ne diçka prej harresës, ne lirisht mund ta vazhdojmë agjërimin edhe kjo nuk ndikon në vlerën edhe në vlefshmërinë e agjërimit të asaj dite. Edhe kanë atë hezitimin që mos po harroj, mos nuk e bërë si duhet, derisa ju bëhet pak shprehi, pak më tepër. Këtë do të potencoja. Nesa po kemi shkelur, nëse mund të themi kështu, javën e dytë të Ramazanit. Pa. Edhe kemi edhe plot ditë, fatmirësisht, kemi edhe plot ditë, sepse ku e merë, që të kemi sa më shumë ditë, që të marim sa më shumë të mira nga muaj i madhrueshëm i Ramazanit. Tani, e thamë që përjetohet tek secili ndryshe, por të gjithë ndoshta edhe vrapoj më shumë edhe për ato 10 ditën e fundit. Do të thotë shumë gjëra i kemi edhe në psiqikën tonë që ndoshta shumë të mira na vinë në këtë muaj, po ja po presim edhe 10 ditët e fundit. Është vërtet kjo që ne mendojmë se shumë më të mira na vinë, nuk flas nga ana fetare tani, por nga ana psikologjike ne sikur e besojmë më shumë këtë që këtë muaj do na vinë gjëra më të mira. Faktikisht, kjo lidhet edhe me besimet edhe me bindjet tona që kemi në lidhje me ajetët kuranore. Zakonisht, për besimtarin, gjithë të gjë që është të thënë në librin e shejt, merë si e mirë qënë edhe asë nuk diskutohet, a është e sakt, apo nuk vihet në diskutim kjo pjesë. Më kara rasti me lezu në një rast kur një dietari i thonë që o, profesor, këtë pjesë, këtë ajet kuranit e ka vërtetua dhe shkenca. Edhe ai që përgjigjet është tërsisht irrelevante, a e vërteton shkenca apo se vërteton, sepse ajo që thuhet në kuran është plotësisht e vërtet. Edhe nuk ka asë më të voglin dyshim në atë pjesë. Edhe nëse nisemi në këtë prizëm për besimtarin, diçka e thënë edhe potencume në kuran, ne kemi argumentin më të madhë sure në Kuranit që i dedikohet vlerës së madhe të natës së kadrit, natës në të cilën ka zbrit Kurani, edhe pa tjetër që për ne kemi qef mu angazhu maksimalisht në atë 10 ditën e fundit, por jo vetëm, duke fillu me ushtru edhe me praktiku sa më tepër prej fillimit të muajit, por ama vlera më e madhe sepse kjo është bindja jonë, kjo është vlerësimi jonë, kjo është ana kognitive e të vlerësuarit të këti ibadeti edhe adhurimi në fenë islame. Ne edhim që vetë Zotin në Koran ka thënë që në 10 ditën e fundit Ramazanit është një natë që është më mirë se 1000 net, 1000 vite. Edhe kështu që pa tjetër që edhim që edhe përkushtohim më tepër në këtë 10 ditën e fundit të muajit të madhrueshëm të Ramazanit. Ne shpresojmë që të jemi ato të cilat këtë të mirë që e përjetojmë gjatë tyre ditëve psiqikisht edhe që jemi më kaq të durueshëm të vazhdojmë edhe më shumë. Edhe ashtu shpresoj, ashtu shpresoj edhe unë, edhe ky duhet të jetë edhe qëllimi personali secilit prej nesh që
agjërimit mos jetë vetëm një shprehje dhe një kryerje thjesht e obligimit që na ka caktuar krijuesi, por për më tepër se kaq të përfitojmë prej mësimeve të këtij muaji, ta shfrytëzojmë përvojën edhe eksperiencën e këtij muaji për të krijuar shprehje të mira, për të skalitur karakterin ton, për të frenuar edhe për ta përdorur mekanizmat mbrojtje që përdorim Ramazan, ti përdorim edhe në muaj të tjerë të vitit. Ne për shembull, gjatë muajit të Ramazanit gjithmonë kërkohet ose është e pëlqyeshme që të meditojmë. Ta përkujtojmë Zotin, të lexojmë sa më tepër Kur'an. Pra, ta ripërtrim pak besimin tonë, se dhe niveli besimit ka uljet edhe ngritet e veta. Ne pa tjetër kemi nevojmë ta ushqejmë për ta ripërtri atë besim që nga njëherë në ndryshket prej ngarkesave të jetës e përditshme. Ne përdorim mekanizma mbrojtës nga më të ndryshme dhe për më përballë për stres, ndaj stresit, ndaj frustracionit, strategji nga më të ndryshme, pse mos provojmë edhe strategjitë kuranore? Pse mos provojmë që të falim namaz, jo vetëm gjatë Ramazanit, por edhe pas muajit të madhërueshëm të Ramazanit? Pse mos provojmë që ta përkujtojmë Zotin, të lexojmë Kur'an, ta ripërtrim besimin ton pak me lexim, me informim, sepse kështu kuptojmë më tepër edhe merr vlerë edhe çdo praktikimi ritualeve të ndryshme fetare. Nganjëherë një strategji e mirë për më përballë me sfidat edhe streset e jetës është edhe leximi i Kuranit. Për dikën që asnjëherë nuk e ka përjetuar leximin e Kuranit, nuk mund ta imagjinojnë fuqinë, qetësinë shpirtërore, atë lehtësimin, atë mbështetjen e madhe që të jep kur një moment të vështirë mbase të jetës tonë, se ne kalojmë për Ramazanit, Ramazan me shumë kujtime, me shumë kujtime jetësore, me sfida, me problematika nga më të ndryshëm, me shumë mendime që a jemi të gatshëm, me i dhanë maksimumin për këtë muaj, e të gjitha këto, edhe kur përkushtohemi në këtë muaj është mirë që këto metoda, këto strategji që ne i përdorim, lexim Kur'an, pse mos ta përdorim edhe në vazhdimësi, për që të bëhen shprehi të qëndrueshme të sjelljes tonë. Edhe në këtë mënyrë s'kemi nevojë shumë as për psikologun në atë aspekt, sepse nëse në vetveten tonë gatuojmë ato recetat më të mira të ngritjes shpirtërore, nuk kemi nevojë që psikologu me na sugjerua ato recetat e tia për mu përbal me problematika, me frustrime, me strese, me problemet të ndryshme të jetës e përdiqme. Ne ka shumë momente që kur jemi keq psikikisht, ose në ndodhë diçka, ne atëherë kujtohemi, edhe për përmendjen e Zotit më shumë, për kur e shohim se sa mirë na bën edhe kur jemi mirë në muajin e Ramazanit, le të jetë një motivim edhe një shtysë e madhe që këtë gjendje ta vazhdojmë edhe pas muajit të madhërueshëm të Ramazanit. Faleminderit për gjithë këtë gjendje pozitive. Faleminderit në studio, edhe besoj tek të gjithë ata që na ndjekën. Urojmë që mbas gjithë kësaj bisede në lidhje edhe me efektet pozitive të psikologjike të këtij muaji të madhërueshëm, secili të përpiqet sa më tepër të agjëroj që të jetë i shëndetshëm, të agjëroj që të ketë një mirëqenie psikologjike, të agjëroj që të lartësoj veten, të agjëroj që të fitoj mbi veset edhe mbi shprehit negative dhe të agjëroj që të bëhet një person më i mirë. Amin. Faleminderit. Faleminderit. Kënaqësi ishim së bashku në studio me teologën dhe psikologën Suela Kaca. Besoj se një ndërtimat e veçanta gjatë gjithë këti muaj i të Ramazanit, pa dyshim do të mbetet kjo. Faleminderit për vëmendje, është koha e iftarit, agjërim të lehtë dhe të pranuar, ju bëft mirë të gjithve. Ne takohemi me emisionet e radhës, këtu në studion e televizionit të UTA. Mirupafshim.